Shqipëria dhe shqiptarët vinë përmes tablove të autorëve europian të shekullit të 19 në një ekspozitë në Muzeun Historik Kombëtar. 45 veprat janë pjesa asaj krijimtarie të madhe të piktorëve europian, të cilët përmes figurave, kompozimeve dhe ngjyrave pasqyrojnë shtresën përgjese të shoqërisë shqiptare, si dhe atmosferën e pushtimit për Andorak. Është një lloj Shqipërie të cilën ne nuk e njohim, është një lloj Shqipërie që në atë kohë ekzistonte në sallonet e evropiane dhe në muzeumet evropiane nga autorët më të mëdhenj dhe më të rëndësishëm të asaj kohe. Këto piktura njerëzit kanë qenë të ftuar dhe kanë qenë pranë oborëve të pashallarëve shqiptar apo qoftë edhe duke udhëtuar nëpër Shqipëri. Kemi një pasqyrim të mirë të fustanellës, të jelekeve, të veshjeve tradicionale të rëndësishme të shqiptarëve. Kjo ekspozitë veç të tjera është dëshmon rëndësinë dhe vendosjen e Shqipërisë mes vendeve europiane. Nëpërmjet kësaj ekspozite ne ringjallemi sërish për treguar që ishim pjesë e një Europe të asaj kohe që po rizbuloi nga ulltarët evropian, por ishte një pjesë e një pasaporte identitare që ne po shfaqeshim në Europë. Dhe unë besoj se është një nga pikat kryesore dhe më të rëndësishme edhe të përfaqësimit të Shqipërisë të asaj kohe. Një pjesë e këtyre tablove gjenden në muzet më të rëndësishëm ndërkombëtar. To janë pjesë e galerive më të mëdha botërore. Kemi parasysh që shpeshherë në ankandin më të madh Sotheby në Londër disa nga këto piktura dalin dhe në ankand kanë një vlerë të caktuar. Një pjesë e tyre janë në pronësi e muzeumeve të ndryshme, për shembull koleksioni Dupres dihet që ndodhet në Louvre apo koleksioni i Eduard Lirit, një pjesë në Muzet Britanike apo dhe një pjesë e tyre në Muzeumet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ekspozita është e hapur për të gjithë publikun në ambientet e Muzeut Kombëtar e më pas do të vijojë rrugëtimin edhe në Prishtinë në vende të tjera shqiptarëse.